Ta mendosh vlla që në fund të ditës, në fund të ditës ne jemi popull që jemi i pastër. Kur e mendon vlla. Nuk është se jemi pisanjos. Kanë qenë, po, po, po e ngatërron ti. Kanë qenë të parët tanë vlla. Jo ne. Sepse gjyshet tona nuk ishin vërtet, ama kanë pasur pjesën e pastërtisë dhe respektin po. për mjedisin përreth. Shpi me baltë kemi pasur. Sot kemi luks, por mjaftohemi vetëm aty brenda shtëpisë. Pra, është e tmerrshme të shikon vajza sot nga 25-30 vjeç i lën qesen e plehrave jashtë te dera e apartamentit e zotri. Sepse porton zbresi deri poshtë i hedhi te koshi. O gocat, nëse gocat. Nëse porton mbaje në ballkon, se është turp. Vlla, gocat për aq kohë sa i kanë thonjtë këtu, ky brez i ri. Unë s'di domethënë se si mund të punosh me ato, vlla, si mund të shkruash në telefon. Le pastaj të marrësh plehrat, të lash enët e më the tash. Kanë vajtur çunat, kanë vajtur çunat, po bëjnë punët e grave tani, o vlla. Se do dali kjo, jo po se ti je maskilist, Sepse femrat kanë drejtën për karrierë, po mo po kanë drejtën për karrierë, po një punë natyrore do bësh ti, se të ka falë zoti femër, o vlla. Ka falë zoti grua.